Gjithmonë ne kemi pasur prezent në familjen tonë, por këtë vit shikoj që ka dhe një entuziasm mbar popullor në dërgjith shqiptarët. Si është historia e armës që e burgosën djalin e Ismail Qemalit? Po, historia e armës normalisht ishte një pretekst, mund të quen. Jo normalisht ishte një pretekst, por ishte pretekst. Sepse unë në përmjet arkivit të Ministrisë Brëndshme kam gjetur dhe disa dokumenta tjera, në përmjet Kastro Dervishit që përfitoj të falenderoj, ku në bazë të këtyre dokumentave shikohet që që për para se të arestoj gjyshim, a i në një farë mënyrë dhe më thënë kontroloj, ishen në nën vëzhgim. Jo vetëm a i, po shumë figurat të tjera të shquara ose belertë, se imi klasa intelektuale, klasa e pasur shqiptare, dhe ishin në survejim, dhe nga to që unë kam ndeshur, kam kuptuar, kam parë, ishte se këta konsideroheshin simpatizant të revizionizmit anglo-amerikan. Kur e rregulluat ju emrin tuaj original? I matë, do më thënë, si shtash, i matë lindi Ismail Vlora, ose më sakt Ismail Qemal Vlora, por me gjitha ta i gjithmon e kishte Ismail Vlora, sepse a i emri dytë ishte një emri që herë vendosi në për dokumenta nuk para vje emri dytë. Kemi këtu foto që janë të vjetra, për kjo foto kujti përket? Ajo foto është prindit e vintitën që janë ditën e martesis, ajo është foto që përket tama martesis, dhe biles aty shikohë dhe në qikë... Gjushin? Jo, gjushin nuk është, sepse ishte i dënuar atëko. Si janë njohur Ismail Qemali me Kloniqin? Janë njoftur kur Ismail Qemali ishte guvernator në një provincë bulgare të Perëndurisë Osmane. Kishin shtëpi afër, ajo Kloniqi ishte gocere dhe Ismail Qemali vetë ishte çun i ri. Është një martesë e parë apo e dytë kjo? Kjo ishte martesa e dytë, vërtet. Me Kloniqi ishte martesa e dytë. Sot vetë ai në kujtimi dhe ai thotë që me Kloniqin sot pata lumturinë të kisha 10 fëmijë.